Vizita e kryeministres Gjorgja Meloni në Shqipëri dhe veprimi i saj për të paguar faturën e 4 turistëve që u larguan nga restoranti në Berat pa paguar vijon të trazoi Italinë. Të herë ka reaguar ish kryeministri Matteo Renzi, i cili duket se nuk ka mbetur i kënaqur. Për mua kryeministria shkon ku të doj, nuk jam unë sovranisti. Në fund të fundit Gjorgja Meloni na ka mësuar me konvertime spektakolare për çdo gjë, nga euro në NATO, nga imigrimi te pajisjet e shpëtimit. Ajo mund të ndryshojë mendje edhe për turizmin, apo jo? Shumë mirë. Përkundrazi, shpresojmë që vitin e ardhshëm qeveria Meloni të realizojë një fushat promovuese për turizmin italian, të paktën pa aq efektive sa ajo që qeveria Meloni ka bërë këtë vit për turizmin shqiptar, shkruan ai. Më pas Renzi vazhdon të komentojë mbi thelbin e gjestit të Gjorgja Melonit. A është e drejtë, pyet ai, që një kryeministër ndërhyn për t'i dhënë 80 euro një restoranti shqiptar, apo është thjesht një gest komunikimi? Ky koncept, vazhdon Renzi, sipas të cilit qeveria është një lloj baba apo nëne e dhëmshur që nëse desh do të marr me një taksi falas në disko, e vetëm mënyrë për gjetur një taksi kohët e fundit, nëse nuk paguan faturën, mbërrin ambasadori dhe zgjidh borxhin, është i njëjti sistem kulturor për të cilin shtëpia është rindërtuar për ty pa pagesë, siç takonte me paratë shtetit përmes një morie bonusesh. Nuk jam i befasuar nga vetë gjesti që synon të marr 3 pëlqime në TikTok. Mbahet fakti që edhe qeveria e djathtë ka të njëjtën strukturë kulturore si qeveria Grillino, shkruan Renzi, i cili shton qytetarët si subjekt për të përkëdhelur, subvencionuar, mbështetur. Për mua kjo qasje është e gabuar. Fusha e vërtet e gjerë është ajo që shkon nga Meloni te Conte, duke kaluar përmes Salvinit. Renzi e mbyll reflektimin e tij me një shaka. Është e panevojshme të them se jam i kënaqur me faktin që Meloni i dha restorantit shqiptar 80 euro. Nuk do ta kisha imagjinuar kur një asistencë më të mirë për deklaratën më të lehtë për shtyp të jetësime politike. Ne u kemi dhënë 80 euro për vite 10 milion italianëve. Meloni i dha 80 euro një herë një familje shqiptare. Zbuloni dallimet, koncepti pa rëndësishëm, por e vërtetë pa kundërshtueshme, përfundon Renzi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.